E gjithë tholovia para kuvendit erdhi pas miratimit të projekt buxhetit 2011. Bashkë kaloi edhe neni 4 dhe mundësia për privatizimin e PTK-s. Një vendim i tillë është në kundërshtim me ligjin për ndërmarrjet publike. Seanca fundmarrësit e ka nxjerrë të votuar buxhetin për vitin 2011, pavarësisht kundërshtimeve. Për ligjin i cili u miratua bashkë me nenin 4 që mendëson privatizimin e PTK-s, ishin 66 deputet, 35 ishin kundër dhe 12 të tjerë kishin zgjedhur të abstenonin. Kuvendi miratoi ligjin për buxhetin. Sikur të diskutuar vetëm vendimi i qeverisë për privatizimin e PTK-s, atëherë kish me u votu vetëm një herë në kuvend. Ndërsa kjo që lidhet me ligjin e buxhetit vetëm s'u arrit transparencë sepse u votuan në leximin e parë, u diskutua ditë, u diskutua gjëra gjatë, u diskutuan gjitha komisionet funksionale të kuvendit dhe prap vjen votim. Deputetët e opozitës vazhdimisht kanë përsëritur se nuk kanë kërkuar riformulim të nenit 4, por heqin e tërësishme të tij. Është një kërkesë e qeverisë në procedurën parlament zotëri kryetar, dhe ju dini, e cila lidhet direkt me këtë, se të ka të bëjë me aprovimin e komisionit për privatizim dhe strategjin dhe zotni kryetar është problem që me një akt votimi sot kësoj problematike te për të rëndësishme për një herë të abrogohet kërkesa e kësoj qeverie që është në procedurë parlamentare për të njëjtën materie. Objektiva e fundit e përgjithshme për privatizimin e PTK-s sipas qeverisë thuhet jetë kjo: përmbushja e kërkesave buxhetore të shtetit Kosovës të cilat lidhen me investimet kapitale e që ndikojnë drejt për drejt në rritjen e mirëqenies së përgjithshme qytetarëve të Kosovës. Është lënë në fund ajo që është kryesorja, synimi që postën ta bëjnë asfalt. PTK-ja po shitet në mënyrë që të paguhet kompania Bechtel Enka, kontrata me të cilën po mbahet sekrete si për qytetarët e Kosovës, po ashtu edhe për institucionet e Kosovës. Dëmton edhe më shumë imazhin e këtij kuvendi që po merr vendime, pastaj pas një muaji po detyrohet, thotë unë kam gabu, se nuk është dasht të sillemi kështu. Nuk është mirë që të lajthitet kuvendi, po e dim gjithë për çka është fjala. Miratimi i buxhetit me këtë nën paraqet edhe një shkelje tjetër të ligjit. Vendimi për privatizimin e ndërmarrjeve publike pa votuar kuvendi për to është në kundërshtim me nenin 9 të ligjit për ndërmarrjet publike. Aksionet në një ndërmarrje publike mund të shiten lirisht, nëse qeveria miraton një vendim me shkrim, me kusht që ky vendim të miratohet me shumicë të thjesht votash nga kuvendi, thuhet në këtë nen. Ndryshe buxheti i tillë, siç është miratuar, mundëson edhe rritjen e pagave 30-50%, varësisht nga sektori sipas premtimeve të kryeministrit. Buxheti për vitin 2011 parashen 1.264.000.000 euro të hyra buxhetore, ndërsa 1.434.000.000 euro shpenzime.